Të dilën, çmimi i një litri naftë dhe benzinë në Tiranë nuk e kaloi 217 lek, ndërsa i gazit 93 lek. Këto tabela janë filmuar sot në disa prej pikave të tregtimit të karburanteve në kryeqytet. Të gjitha kanë të fiksuar të njëjtin çmim. Bordi i administrimit të karburanteve i përcaktoi një ditë më parë dhe paralajmëroi tregtarët që nëse nuk i respektojnë, do të humbasin pikën e tregtimit. Në Shqipëri, këto çmime do të mbeten të pandryshuara deri më 15 mars, pavarësisht lëvizjes në bursën ndërkombëtare. Të martën, bordi do të mblidhet sërish për të përcaktuar çmimet e reja. Kjo strukturë u ngrit nga qeveria pas protestave të qytetarëve, të cilët dolën në sheshet e qyteteve të ndryshme pasi 1 litër naftë arriti në 270 lek. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.